Pyetja e radhës thot, a lejohet pagesa me rata me këste ku ka zins, ama nuk është përmes bankës? Çdo kund që ka zins, dhe më dhanë që ka fajde, ajo është haram, pa marrë parasysh që është përmes bankës, a është përmes... Po ta kem një gjatë dalim, dhe më thonë, një mall i cili blehet me cash, nëse ti vjen të unë e blen një mall me cash, e merë me 100 euro. Nëse e merë me bërgjë të unë, e merë me 120 euro. Gjdo mujë ka 10 euro, 12 mujë. Kjo nuk është cins, kjo nuk është fajde. Sepse ti mi ke bloku parët dhe unë përdu me përfitu ma shumë. Ta shes ty 120 euro. Kjo nuk është cins. Cinsi është dhe bëhani merë 100 euro, ki me mi këtu 120 euro. Pa marë prasusha në bank, atë filani, atë fisteki, atë Hasani, atë Hysenin, nuk ka lidhje. Kudo që merët parja në shumë të caktuar dhe jepët ma shumë se që ka duhet, ajo është kamat. Ska lidhje, a është në banka, në kod për jamirit, sa Allah vërësim, nuk ka pas banka si që nësët, me kartela dhe me kompjutera dhe me bankomata, që ata me marë pare me kamat, me fajde, me cins. E rëndësish ma është dëvanë që, në momentin që bëhat ke jipët një shumë e saktuar dhe kërkot ma shumë se ajo që është dhanë, atër kjo është kamat ose është cins edhe është ndaluar.